Përshëndetje, po ndiqni një edicionin e lajmeve në gjuhën shqipe në Torino Web News. Le të fillojmë menjëherë me prezantimin e tyre. Si që kemi njoftuar edhe në edicionet e kaluara, që nga dita hen me 17 janar, të gjithë të huajt që aplikojnë për kartë qëndrimi afat gjatë të ashtu quajtërën karta di soggiorno, duhet të nënshtrojnë testimi të gjuhës italiane. Provimi konsiston në tre prova, dëgjim, lexim dhe shkrim. Kandidatët duhet të dëgjojnë dy tekste të shkurtra dhe të thjeshta, me pas ato pyeten për të parën herë nëse kanë arritur të kuptojnë elementet kryesore. Edhe në provën e leximit, kandidatëve u jepen dy tekste të shkurtër si për shembull një lajmërim publik apo artikull gazete, edhe në këtë rast bëhen disa pyetje për të parë nëse kandidati ka kuptuar atë që ka lexuar. Pengesa fundit është prova e shkrimit. Kandidatit i kërkohet për shembull që të shkruajë një email shumë të thjesht apo të përpiloj një formular me të dhëna të ndryshme personale. Gjithsej provimi zgjat 60 minuta. Testet e para u zhvilluan ditën e hënë në Asti dhe në Firenze. Për sa i përket shtetësisë së aplikuesve, shqiptarët ishin më të shumtët me 961 kërkesa. Më pas radhiten marokenët, ukrainasit, moldavët dhe ekuadorienët. Rezultati konsiderohet pozitiv nëse merrin 80 pikë në 100 të mundshme. Kush kalon testin mund të vazhdoj procedurën e zakonshme për kartën e qëndrimit. Në rast mos kalimit të tij mund të prenotohen për një provim të ri, por ndërkohë nuk ka asnjë pengesë në rinovimin e dokumenteve në rast skadence të tyre. Edizioni në Shqipi Torinos ju njofton gjithashtu për të interesuarit se kurse gjuhë italiane falas të organizuar në tre nivele, elementar, i mesëm dhe i avancuar, ofrohen emigrantëve. Kursi zgjat 60 orë. Regjistrimet kanë filluar dhe numrat janë të limituar. Për informacione të mëtejshme, adresa është shfaqur në këtë moment në monitor. Fondacioni Migrantes në ditën ndërkombëtare të emigracionit të 16 janarit të kaluar nëpërmjet një dokumenti mbi refugjatët dhe studentët e huaj, deklaroi që vetëm 3% e studentëve të huaj frekuentojnë universitetin, kundrejt një mesatare ose BE prej 10%. Në këtë dokument të gjatë, Monsignor Perego, presidenti i fondacionit, theksoi se në vitin akademik 2008-2009, studentët e huaj në Itali rezultonin të ishin rreth 54.000 studentë. 3% e të gjithë të regjistruarve të universiteteve italiane, student rreth 1.759 të tjilë. Gjithashtu e mëshoi faktit se është Italia qendrore dhe jo ajo veriore, siç është tendenca migruese në të vërtetë që mban rekordin e regjistrimeve më të larta në universitete nga studentët e huaj, pikërisht me 34%, e ndjek veri perëndimi dhe veri lindja me 30% dhe 26.6% dhe në fund të listës jugo me 6.6%. Megjithatë, regjioni me numër më të lartë të regjistruarve të huaj në universitete mbetet Lombardia me rreth 9.790 studentë regjistruar, pastaj Lazio, Emilia-Romagna, Toskana dhe në fund Piemonte me rreth 5.044 studentë të huaj të regjistruar në universitetet piemonteze. Do të jetë Torino këtë vit që do të mirëpres forumin e qyteteve ndërkulturore me 27 dhe 28 janar, ku do të takohen rjeti italiani i këtyre qyteteve dhe ai i qyteteve edukative. Të dy këto rjete janë të angazhuar në frontin e integrimit. Temat mbi politikat e integrimit është një nga aktualitetet dhe realitetet lokale më emergjente në qytetin e Torinos. Do të flitet në veçanti për tre tema të rëndësishme: njohja e gjuhës italiane, tashmë ligj për ata që kërkojnë karta di soggiorno, zgjidhja e konflikteve në një ambient kompleks i krijuar nga prezenca e besimeve, gjuhëve dhe mënyra jetese të ndryshme, dhe gjeneratat e dyta, ose më mirë të huajt dhe të rinj që kanë lindur ose janë rritur në Itali, dhe pasojat që sjell një mënyrë e të ndjerit mes dy vendeve, ai origjinës dhe ai mikpritës. Për informacione të mëtejshme mbi programin e forumit, mund të vizitoni sitin e Komunës di Torino, sektori Rigjeneracione Urbana. Duke qëndruar gjithmonë në temën e emigrim-integrimit, në këtë aspekt që në fillim të kësaj jave u lançua fushata publicitare Torino Kreshe Plurale, një bashkëpunim mes qytetit të Torino, sektori Rigjeneracionit Urban, kompani San Paolo dhe Institutit Europian të Design Lojet. Kjo fushat ka qëllimin të krijojë një plan komunikimi, informacioni dhe konsultimi mbi temën dhe politikat e integrimit, të promovosh komunikimin në një Torino multietnike. Është kjo një nga motot e kësaj fushate, ku sipas statistikave vetëm në qytetin e Torinos, rreth 13.6% e rezidentëve torinez janë të huaj, me një prezencë prej 124.200 të tillë dhe me rreth 133 nacionalitete të ndryshme mes refugjatësh, rezidentëve dhe atyre që kërkojnë azil politik. Këto ishin edhe lajmet për ditën e sotme të dashur miq. Për informacione të mëtejshme, vizitoni sitin e Bashkisë së Torino në gjuhën shqipe, adresën e të cilës e shihni në këtë moment në monitorin tuaj. Ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë, miropafshim.